i njerëzve ka qenë i ekspozuar ndaj një sulm të tmerrshëm virusesh që u quajt Covid. Po, po. Çfarë mund t'i thuash njerëzve që si ja kanë idenë shumë shkurt dhe në mënyrë të përmbledhur, çfarë duhet të dinë ata si funksionon sistemi imunitar i njeriu? Që sistemi imunitar dhe si ndërvepron ai në lidhje me këto virus? Atëherë, sistemi imunitar është arma më e fortë që neve kjo, domethënë kjo fuqi universale na ka falur, domethënë ose Zoti na ka falur. Sistemi imunitar është domethënë ka dy lloje sistemi imunitar. Është sistemi imunitar jo specifik, pra se sistemi imunitar i lindur që ne e marrim nëpërmjet placentës, domethënë nëpërmjet fazave embrionale, dhe sistemi imunitar domethënë humoral, i cili fitohet nga limfocitë T dhe B. Jemi te sistemi imunitar jo specifik, pra te ai lindur që e marrim nga barku i njerëzit. Po. Domethënë, ky sistemi imunitar jo specifik atë i lindur kryesisht domethënë përfshin barrierat, domethënë barrierat të cilat janë lëkura, epitel. Përfshin barrierat kimike, të cilat janë citozoli, domethënë intermjetën e tjera me radhë, pra te përfshin lëkurën mirë, përfshin cilet, domethënë cilet janë disa qeliza, të cilat janë në tonsila palatine, domethënë te bajante. Janë në trake, në strukturën muskulo-membranoze, janë në pulmone, në mushkëri. Përfshin domethënë gjendrat e virusit, të cilët kanë shumë funksion të padit imunitar. Këto mjekët nuk i kanë thënë, nuk e di pse nuk i kanë thënë, por le të flasim, vazhdojmë bisedën tonë. Domethënë është djersa, është lëkura, epiteli, pra lëkura, sepse ne po themi lëkurë. Është djersa, është domethënë janë kripra, domethënë janë ngjyra që trupi jon lëshon. Edhe sistemi imunitar, sistemi imunitar pra të humoral, i cili atë është domethënë e ka origjinën ose më saktë ka gjenezën e tij kryesisht në formimin pa nga formimi i qelizave të cilat organizohen në palcën e kockës, domethënë në indin atë mieloid, që quhet indjet e mieloid. Palca e kockës. Në këtë palcë kockës, e cila atë formohet domethënë mbrapa te kolona vertebrale, është domethënë është mikromjedis i dur për limfocitet, për eritrocitet, për granulocitet, për bazofilet, pra për gjithë afërmerat. Dhe këto, disa procese imunologjike, kryesisht domethënë ndajnë, pra diferencojnë. Pastaj edhe kemi limfocitet T dhe limfocitet B. Atëherë, siç domethënë jemi te rasti i COVID. COVID ekziston, domethënë është infeksion viral i cili shpërndahet me anë të skroplave, domethënë me anë të pështymës. Mortaliteti te COVID-i kryesisht tek moshat e 65 vjeç, 70 vjeç, sipër pra te ata që kanë domethënë imunitet pak të deprimuar, domethënë arrin një domethënë 1% e mortaliteti rreth 5%. Por tek të vjeçit, domethënë sepse është edhe domethënë një pikëçe. Virusi domethënë ta marrin se gjithë viruset e tjerë domethënë kanë një strukturë, kanë një nukleokapsid. Domethënë virusi diçka që nuk jeton. Nuk jeton, domethënë viruset madje janë qenë pothuajse më të lashta njerëzim. Në strukturën domethënë të këtij virusi është një kod proteinik. Kod proteinik në çdo virus. Kod proteinik. Edhe ky kod proteinik domethënë është një mRNA, e kupton? Edhe siç e tham, domethënë ky kod i proteinik është i mbështjellë nga një, si ta them, nga një polietilen glikoli, domethënë është një ka përmbajtje kolesteroli, domethënë ka një përmbajtje domethënë ose një ndyrore. Ndyrore, po. Përmbajtje transmembranore, nëse. Edhe në brendësitë e këtij është domethënë është kjo mRNA. Edhe domethënë kur njeriu ekspozohet me këtë virus, fillimisht domethënë përballet te tonsilat, domethënë te tonsilat ose te bajamit. Këtu domethënë ndodhen limfocitet T dhe B, ose më saktë para këtyre domethënë ndodhen domethënë barrierat kimike, pra ato që thamë edhe më parë. Që domethënë trupi ynë ka ushtria që i del përpara, ushtria që i del domethënë me çift ose me fush. Ti thot ku je tu duhet të shku. Po, domethënë po, domethënë i vën një stop. Edhe këtë punë domethënë që është domethënë që i vendos stop ose interferon. IFN quhet. Interferoni domethënë është si ta them është si mund ta quajmë është ushtar ose jo ushtari kryesor, po komandanti, që i thotë domethënë këtij virusit i thotë që mos hyn në qelizë, sepse virusi domethënë për të hyrë në qelizë duhet të kapet pas një proteine e cila quhet proteina ACE2. Proteina ACE2. Edhe ACE2, po. Këtë nuk e kanë gjithë njerëzit, por do ta flasim më shpejt. Po. Atë proteina ACE2 është enzima e transkriptazës të angiotensinës. Edhe domethënë kjo proteinë kryesisht është te pulmonet. Tek ata persona që zbret deri në pulmonet, që kapet, sepse virusi për të kapur me qelizën, do të ketë një receptor. Një receptor për sipërfaqësuesin, më saktë një markus sipërfaqësor, për të kapur kryesisht me qelizën, për ta invaduar, domethënë për ta prekur. Pasi domethënë hym te simptomatologjia. Domethënë siç e thamë edhe më parë, përfshihet te tonsila palatine. Edhe këtu është një luftë, sepse organizmi nuk e njeh. Çuan si diçka, domethënë si një shtëpi, kur vjen hajduti, ti normalisht do t'i kundërpërgjigjesh. Ndonëse do të rrish, do t'i ngresh duart në kokë.
shtatyrë. Po. Edhe në këtë fazë, domethënë, janë neutrofilet, janë bazofilet, janë leukocitë polifononukleare, të cilat kanë, domethënë, strukturën e tyre transmembranore kanë, domethënë, kanë enzima hidrolitike, kanë proteolitike, katepsinë G, domethënë, kanë funksione të cilat deprivojnë ose më saktë çajnë, domethënë, këtë kodin proteinik. Dhe këtë bën interferon, pra të interferon hynë, domethënë, në këtë strukturën e nukleokapsidit, domethënë, proteinik, pra pa hyrë në qelizë, domethënë, virusi nuk hyn në qelizë, sepse nëse virusi hyn në qelizë, domethënë në ribozome bën sintezë proteinave, pastaj pas ribozome, pastaj domethënë diferencohet, shumëfishohet, kolonizohet dhe pastaj bëhet diçka serioze për jetën e njerëzit, por nuk e këtë gjë nuk e lejon interferoni. Domethënë e ndërpres punën interferoni, thotë që ti nuk hyn këtu. Tan e shpërthen, tan që të mos hyn në detaje të tjera. Po, kjo është kryesore, kjo prop, domethënë interferoni është, po thjesht domethënë është terapia kryesore, domethënë është kryefjala e kësaj çështje. Bukur shumë po. Unë ju lexoj herë pas here dhe ju jeni i shqetësuar. Vazhdimisht jemi shqetësuar për procesin e vaksinimit me detyrim e tjerë e tjerë dhe, si themi, vazhdimisht i bëni ftesë njerëzve të bëjnë kujdes, të bëjnë kujdes për këto simptomat që kanë, kontestoni ata që thonë, ata që flasin për smundjet post-Covid, si problemet me zemrën, apo problemet me këto trombozat, për t'ja bërë njerëzve më të thjeshtë. Njerëzit janë të shqetësuar. Ja doli sistemi të shqetësoj njerëzit. Një pjesë janë shqetësuar sepse kanë frikë se janë vaksinuar dhe mos t'i ndodhë në një gjë. Një pjesë janë shqetësuar se mos po vjen në një val tjetër virale apo në një val tjetër vaksinimi. Si doja zgjidhim njerëzve këtë dilemë shumë shkurt? Këta që janë shqetësuar, vla, që janë vaksinuar, çfarë mesazhi kemi për këtë? Është diçka tjetër që domethënë në këtë situatë që ne ndodhemi ka funksionuar domethënë emancipimi i trurit domethënë kafshëror, domethënë atë që ne quajmë sistemi limbik, domethënë njeriu bën këtë gjë që ti vaksinohesh, ti vendos mask, ta bëj dhe unë këtë gjë. Ndërkohë që ti futesh ngremin, nuk emancipon në mënyrë tjetër ti sepse domethënë në si ta them në sistemin elektrik domethënë ka hyrë vetëm një ndikim kafshërore. Ose truri kafshëror që njihet me emrin sistemi limbik. Ndërkohë që ti bën atë që bën tufa. Po tufa shkon ngremin. Ti thua që unë do shpëtoj, po ti nuk shpëton, ti futesh ngremin. Edhe puna e vaksimit domethënë kështu është. Edhe ndërkohë që kur ti i thua njerëzve që dale se ka diçka që nuk shkon, thotë që po unë e bëra, thotë ai sepse unë do të shkoj te xhaja, do shkoj te teze, do shkoj te kushuriri sepse nuk më ka parë. Nuk është se kam bërë për përfitimin e tyre shëndetësore, kam bërë për përfitimet që për të shkuar të afërmit e tyre, nuk është se kam bërë për diçka që më intereson vërtet, nga aspekti shëndetësor. Edhe siç e tham edhe më parë që ta bëj dhe unë këtë, e bën ti, e bën tufa, ta bëjmë dhe ne këtë. Ka njerëz të cilët thonë, unë kam bërë se kisha me detyrim, nuk shkoja dot në punë, nuk merr rrogën, do maj kalamoj me bukë etj etj. Këta njerëz që janë shumë të shqetësuar tashmë, a kanë dhe rekomandim nga mjekësia se çfarë mund të bëjnë për të paksuar nëse ka dëme, për të paksuar, për të minimizuar dëmet, në qofë se kanë bërë dëme. A ka një mesazh për këta, apo thjesht do t'i themi i urujt Zotit? Në fakt është një temë shumë delikate, domethënë sepse është temë delikate pra ndaj. Temë delikate sepse zbresim deri domethënë deri në nivel mikromolekular, mikrobiologjik. Edhe ka shumë hipotezat, ndërkohë që kjo protein, nëse zbret deri në spiralin e ADN-s, nëse devion proteinën atje, domethënë devion proteinën që të bën ti kolagjenin, që të bën ti domethënë elastinin, që të bën ti melaninën, pra domethënë proteina domethënë e cila i jep pigmentin ose më saktë pigmentin lëkurës, ose mund të ndryjë domethënë deri në kromozom, deri në ADN-n tënd. Mjekësia domethënë nuk ka arritur deri në këtë shkallë që mund t'i japë jo një zgjidhje, por që mund t'i drejtojë njerëzit për të minimizuar këtë efekt anësor, sepse kjo terapi domethënë bëhet për herë të parë një për domethënë tek te trupi njeriu, është aplikuar për herë të parë domethënë vjetor 2020-s. Edhe njerëzimi domethënë ka shkuar në një etapë tjetër. Nuk kurse është bërë me vektor viral, nuk kurse është bërë me një virus të dobësuar apo me një virus të vdekur, është komplet domethënë një si ta themi një terapi tjetër. Mund ta quajmë dhe një terapi imunodilatatore, mund ta quajmë dhe një terapi e panjohur, sepse ka shumë panjohura. Këtu mjekët, do me thënë, bën edhe shumë, do me thënë, bën gati kërsenime, vaksinoni, nuk isha disa nga petagogë që nuk duat ja përmëndë jemi që drejtoni, do me thënë, u jepin, jo në bazë kërsenimi, po u impononi, një poshin studentet tjerë që vaksinoni, në fjallën vaksinoni,
kishte edhe një fjalë tjetër që domethënë në mendjen e tij që thoshim nuk do hynë në auditore, pa nuk e thoshte, por domethënë ekzistonte në subkonsciencën e tij. Masa nuk fliste, kurse unë dua të mor veten, po në klasë kam qenë vetëm unë që kam ngritur zërin. Dhe nga kjo ngritja e zërit që unë kam bërë, mund kem pasur edhe domethënë pa kulminov, sepse kam qenë i vetmi ku kam shkuar në auditore që kam ngritur zërin, kam debatuar me shumë pedagog. Ka pasur edhe pedagog që mund të ndalë për krajt, po më ka thënë që mos folit, sepse nuk kuptojnë shumë studentët nga klasa ime, që ishtin me mua... Po ti nuk i ke folit për futbolin, për shumë. Po, ti i ke folit për mjekësin, i ke folit me gjuhën e vetë, me kodet e veta, me shkencën e vetë, dhe nuk i ke folit as për futbolin, as për rugby. Kam shumë studentë që i kam nga klasa, nuk dinë që janë retikulumit e plazmatik, nuk dinë që si funksionën ribozomet, marri një radiografi. Ti the një ku është trakea, ku është pulmoni djathtë, pulmoni majt, apertura torakale superiore, apertura torakale interiore, këndi diafragmatik, këndi kostoferin, këndi kardioferin, nuk i din. Si din? Po si do bërë të një këtë? Po të një këtë? Nëse, kur të marri pacientin, kur të ashtore, kur t'i bërë një radiografi pulmoni, i bën skapullën, i bën shpatullën, nuk i bën pulmoni, po se pozicionon kesh, nuk i din. Pra mund t'jemi më të sigur të qovë se do shkëm veterinë? Dhe ti, në degën tënde të radiologjisë, i lëp tjera, retikulumin endoplazmatik, ribozomet, peroksizomet, superoksidis mutazen, etj. Me radhë, nuk di degën tënde, nuk di si të... Por nuk di, do me tanë, strukturat anatomike. Atërë, si mund flasësh ti, do me tanë, për një qështi ti të përshirëse, ose si mund tallesh ti me tjetrin. Po ti e nul, mërë vla. Je nul. Edhe këtë do me tanë, e tham edhe në parë që u lexoj shumë, e kupton, kam edhe veti pak do me tanë Aspergeri, edhe të tjerë do me tanë, nga jo që nuk din, nga jo që kanë mëndin të halakate me gjera budalishe, thonë gjera tila. Ke shkruar para disa ditësh është marrë një vendim në Asamblen Botërore Qëndecis, ku me shumic votash janë hedhur poshtë masat anti-Covid dhe kjo si pas ti e ka hap një etap të re për botën. A mund nga thuash dy fjalë për këtë mbledhjen, për njerëzit që po presin se si do të shkoj bota në vijim, qëfar ka ndodhur saktësisht? Në fakt, do më thënë kjo mbledhje pritej, po edhe unë... Ku ka ndodhur kjo mbledhje? Që është kjo mbledhje? Do më thënë kjo ka qenë, do më thënë, një asamble shnetësore, ku ishtë po thuaj se është bërë në Gjenevë të Zvicrës, edhe ka qenë po thuaj se gjitha shtetet e mëdhaja, gjitha lidere, do më thënë, nga aspekti mjekësor, ka pasur edhe, do më thënë, ka pasur një mbledhje, do më thënë, ose më thak një board mjekësor. Edhe aty është folur, do më thënë, për shumë teza, ose për shumë tematika. Kanë qenë mjek edhe anti-Covid, edhe anti-vaksin, edhe pro-vaksin. Pa tjetër, kanë qenë lider politik, kanë qenë, do më thënë, një tyres mjekësore dhe politikre, do më thënë, të shojmë këshu. Edhe është, do më thënë, ka pasur disa teza, ndërkohë që këto teza, do më thënë, kanë qenë edhe të agendës politike të 2030-ës, ka qenë teza, do më thënë, që... Greater City, po. Ka qenë, është përfolur për një, si ta themi, një... Do më thëmë një mbizotërim i shtetin njeriu të shfolu për tematika tjera, që njeriu do më thëmë nuk mund të ngrejnë kokë, do më thëmë qofë se përbalet me një imponim shnetësor, me një rastin e një vaksinim, me rastin e një terapie, me rastin e një preparati. Është folu për këto tematika, do më thëmë që rozojnë, si ta themi, pavarësin ose konsentin e shtetit njeriu, por fatmirësisht në këtë bord mjekësor që është paraqitur në Gjenevë të Zvicrës, do më thëmë ka rezultuar i pasak, jo si i pasak, po ka dështuar, nuk e di me sa ka është hedhur poshtë, më duke se me 54 vota, pra 54 shtete kanë votuar që mos ta anullojnë, që mos ta konfirmojnë, ose mos ta privojnë këtë asamblenë. Edhe momentalisht, tani gjërat janë vënë pak në, si ta temi, janë vënë pak në vijin, aspekti, do më tëni, i detyrimeve nga aspekti, i provimeve, do më tëni. Pse ti shkruhet e fitoj një zhjimit? Pse fitoj një? Nga aspekti që... Qa ndodhjo ti këtë të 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 mund të themi fitoj pak a shumë pavarësia, do më thëmë pavarësia jonë, do më thëmë pavarësia për që ti të kundërshtosh nesër. Që ti kur të shkosh në spital, të marrësh do më thëmë një shërbim shnetësor, që ti kesh mundësi të operosh. Po? Si të përcet atë apendiksje dhe nuk operosh do të ke një kolik renale, nuk operosh do të esh atë guri do më thëmë veshka. Ke një komplikacion kardiovaskular, pak të në operosh, ose të pak të marrësh asistencë mjekësore edhe pa qenë detyruar. Gjëra do më thëmë vështirësoheshin, ose bëhesh diçka sepse nga këta çfarë nuk pritet, sepse ju shkelën betimin e Hipokratit, bën genocid, i kanë bërë gjitha, ta bënin dhe këtë, nuk është diçka shumë e madhe. Por fatmirësisht, momentalisht, le të flasim që
njerëzimi ka rënë pak në një gjendje domethënë pak të qetë. Edhe shpeson që kjo situatë domethënë në vimësi të kohërave, në vimësi të viteve të muajve, sepse nuk e dim se çfarë do të presë as muaj në vitin. Në njërin prej mbledhjeve më të rëndësishme të planetit, siç e dëgjuat në hyrjen time, që bëhet prej vitit 1954, është hakimi i Bilderbergut, që është duke u zhvilluar në Washington DC ndër një datës 3 dhe 5, njëra nga pikat e diskutimeve në atë takim, i cili është gjysmë formal dhe sekret, sipas njoftimit të tyre, unë kam parë që njëra nga temat që do diskutohej në takim, është takim që bëhet përmjet industrializmit të mëdhej, njerëzve të farmaceutikës, është dhe burla brenda, janë financiere të mëdhej, bankiere të mëdhej, ushtarak të mëdhej, politikanë të mëdhej, njerëz të medias. Njëra prej pikave të diskutimit, përveç agendave më të mëdha, inteligjenca artificiale, e armia e konfliktit botëror, armia e përplasjes perëndimit me Kinën, është e armia e shëndetit të njerëzve pas pandemisë. Çfarë pritet? A pritet si mjet? A mund ta shpjegosh çdo kot e armia e shëndetit të njerëzve pas pandemisë? Pra, pavarësisht se agenda vazhdon të jetë e mbuluar, pra ata kaq kanë mbuluar, kanë mbuluar me një perde të hollë, perde të dukshme. Po. Çfarë do të thotë shëndeti i njerëzimit pas pandemisë? Si pritet ndikon? Patjetër, shikoj. Pra, kemi ndikim nga që kemi kaluar Covidin apo kemi ndikim nga që kemi kaluar Covidin dhe efektet anësore të vaksinimit? Pra, si nën kuptojnë ata me epokën shëndeti i njerëzimit pas pandemisë? Covidi do të thënë lë dhe këtë sindromin e neuralgjisë, do të thënë shëllë kaputje, shëllë do të thënë etj. Në radhë, por nuk është se kjo përfshin do të thënë një ose më sa komplikacione të procesit kora pa gjatë. Do të thënë këtë e riparon vetë sistemi imunitar, do të thënë riparon do të thënë limfocitet B të cilat janë projektuar në gjakë etj. Në radhë. Por frika qëndron te komplikacione të cilat mund të vinin pas 10 ose pas 15 ditësh. Pra ka rrezik edhe pas 10 ose 15 ditësh. Nuk e dim se çfarë mund parashtroj domun prej Covidit apo prej terapisë mare në domun ka aty i bën këtë që është domun kodin botinik. Nëse njeriu pas 10 ditësh që ka bërë 3, domun që ka bërë 3 doza, bëhet i ekspozuar edhe për kundrejt gripit, rrëzohet në tokë. Nuk ka limfocite si sindromi i imunodeficiencës imunitare, si HIV. Domun që s'ka sistemi imunitar. S'ka sistemi imunitar, ku nuk ka as receptor si përfaqësor te limfocitet, sepse HIV është një, domethënë është një i virus i cili shkatron limfocitet, domethënë shkatron sistemin ton imunitar kryesor. Limfocitet janë ushtarët kryesor, cila përballen një patogjen tuaj. Po. Edhe këtë HIV domethënë i shkatron këto limfocitet dhe shkatron si përfaqësor, domethënë markusin si përfaqësor, sa më sa kodusin si përfaqësor, të cilat quhen receptor Toll-like, TLR-ja është receptori i PC-s, domethënë i shkatron këto hyn limfocit. Edhe rikthen domethënë limfocitet në një limfom. Pra leucemia, ajo që quhet domethënë edhe suprimimi ose mësa limfocitet kryesisht trupin e njeriut e ka normën e duhur nga 5000 deri në 10000, 6000 deri në 8000, domethënë studiosit në këto vlera kanë arritur, domethënë këto studime kanë arritur. Pra 10 deri në 15 vitet ashtu ne do të presim efektet anësore të terapisë, sepse nuk dihet, është bërë në një kohë shumë të shkurtër, në 8 muaj, në 9 muaj, nuk ka arritur asnjë vit. Nuk dihet çfarë efektesh ose sa çfarë manifestime patologjike mund të pritet tek ata persona të cilët nuk kanë këtë, domethënë siç e thamë edhe më parë, kjo enzima e konvertazës dhe angiotensinës, e cila është AC2-shi. Kjo domethënë AC2-shi do të bëjë diçka. Po ta bësh. Po marrim domethënë do bëjmë një epitel. Epiteli domethënë është lëkura jonë. Po shpjegoj qartë dhe drejtohej nga kamera atje. Ço ti ja shpjegosh më? Ky është epiteli, është lëkura jonë. Drejtohej te kamera atje. Ky është epiteli, është lëkura jonë. Edhe, do të thënë lëkura jonë, përfshihet do të thënë ky epitel veç perikardin, veç pleurën, veç pulmonit, veç traktin gastrointestinal, pra të traktin e zorëve, traktin e mushkrive, traktin e veshkës, traktin e spenikës, prater të heparit edhe të shpretkës, e ky është epiteli. Ndërkohë që te ky epitel, pra te ky vendi, te ky epiteli, është një receptor i cili quhet AC2-shi. Ky është receptor superfaqësor. Edhe domethënë kodi proteinik te ky receptor kapet. Ka persona te cilat nuk e kanë shumë në duke këtë kodin proteinik ose më saktë të kodusin si përfaqësor ose më saktë të enzimën e konvertazës të angiotensinës, e cila atë sintetizon kryesisht mëlçi nga arginina e tjera në radhë.
ka persona të cilat nuk e kanë shumë të dukshme këta të dyshin. Edhe unë nuk e kam shumë të dukshme këtë, domethënë këta të dyshin. Përse unë të vaksinoj? Nuk e kam shumë të dukshme këta të dyshin. Edhe domethënë kodi proteinik nuk lidhet me atë me këta të dyshin që ti ke lidhur. Edhe mua nuk më bën asgjë. Po në këtë rast shumë persona domethënë nuk janë ushtruar testeve serologjike për të bërë një testim ose më saktë një testim domethënë laboratori për hematokritin, për të parë nivelin e tyre të eritrocitar, për të parë nivelin e tyre limfocitar e tjera me radhë. Pra këtu shndron edhe domethënë filli i kësaj pune. Pra te ACE2 shit, enzima e konvertazës të angiotensinës. Në shoh se kodi proteinik ose më saktë pra kodi proteinik sepse virusi është kodi proteinik. Nuk lidhet me këtë ACE2-shin, juve nuk ju bën asgjë. Ky kryesisht ndodhet edhe në lëkurë. Domethënë, sepse edhe lëkura jonë është epitel. Ne e marrim në lëkurë, por nuk na bën gjë sepse lëkura nuk e ka këtë receptorin sipërfaqësor që të ngjitet, që të bufitet. Po tonsilat e kanë. Pra bariera jonë e parë domethënë mekanike, biologjike, kimike e ka. Pulmonet e kanë shumë kufit. Pulmonet e kanë shumë pra mushkërit e kanë shumë fleksuara. Edhe për këtë arsye, kur te persona të cilat janë flesh, të cilat kanë patologji kardiovaskulare, diabet, kanë insuficiencë renale, pa hepatitë e tjera në radhë, zbre deri në pulmone, pra i shkatron bariera, do të thënë kimike biologjike, do të shkatron sistemet e komplementit, opsonizimin, kemotaksin, anafiloksinë, prokininë e tjera në radhë, zbre deri në pulmone, pra të zbre deri në strukturën pulmonare, lidhet me këtë kodin, me këtë kodusin sipërfaqësor, me këtë markusin sipërfaqësor, do të thënë ACE2-shin, futet në qelizë nëpërmjet këtij polietilen glikoli, pra nëpërmjet kësaj strukture syndyrore, futet atje, bën sintezën e proteinës me ribozomet, ribozomet domethënë tregojnë te retikulumi endoplazmatik dhe pastaj ky lind shumë fishohet, kolonizohet si proteinë dhe pastaj ti nuk e limfocite, ti je plak. Ti nuk ndesh. Kjo është gjithë domethënë tematika ose më saktë është kryefjala domethënë ose është përmbajtje kësaj domethënë e kësaj çështje. Pra, kur themi që këtu po flitet për të ardhmen e shëndetit njerëzimit në 10-15 vitet e ardhshme, do të thotë që ne do presim se çfarë do të ndodhë me njerëzit në këto vitet e ardhshme dhe nuk përjashtohet mundësia që të kemi surpriza. Pra, pa që duhet të më presë, po në Kinë, në vitet 2020, në fillim, nuk bini njerëzit që bini si, do me thënë, e së të njeri, ure, rëzosh, nuk e bidishoj, e kam si një një fikë që disa vitet, do me thënë, në vitet në vazhdim, mund të shikojmë, do me thënë, këtë histori të merë, këtë histori horori, sepse në qovë se do më thënë kjo proteina marë në, sepse kjo do më thënë bën atë proteinë spike, i cila është një proteinë neurotoksike, në qovë se kjo proteina neurotoksike, proteina spike, i cila e bën kjo marë në, ja, shkonë ose më sakë qanë barjerën hematocerebrale, e cila është barjera sistemi do më thënë nervorë, vetët e të neuronet e tua, ose më sakë ndeshet me një sinus kavernoza tje, ty të shkakton trompozë, ti rëzojsh më bërdhe dhe bje në shokë. Ajo që shuhet domethënë edhe trompoz cerebrale, qoftë se ti vetë të epilepsit kardiake, ti miocitet kardiake. Ti e duke ecur, atë shkon si trompoza që shkon lart domethënë, që shuhet tromboemboli, shkon zemra, ti rrezohesh tok. Ke një pulcitë të fortë, ti mund vdesësh. Edhe domethënë ky skenare që është bërë në mars 2020-s ose mund kanë frikë se mund të përsëritet në vitet në vijim për shkak të këtyre fluktuacioneve simptomatologjike ose më saktë komplikacioneve simptomatologjike në fazë. I dashur Luciano, i dashur doktor. Lexoj shpesh në rrjetet sociale, kam këto ditë të fundit, por edhe në Instagram, por edhe në nga bisedat me miqtë e të afërm, njerëz të cilët thonë nuk ndihen mirë. Po janë shumë. Jo vetëm Shqipëri, në Europë, në Amerikë. Prej kohës që kanë kaluar Covidin, nuk janë mirë. Janë të dërmuar, janë të pafuqishëm, janë nuk din të shpjegojnë simptomat, nuk din të arsyetojnë, apo të flasin, apo të shpjegojnë qartësisht patologjinë që e kap, kanë këputje, nuk janë mirë, nuk ndjehen mirë, janë si të përgjumur, kanë probleme çakordime të rahjeve të zemrës, kanë lloj-lloj gjërash të çuditshme që nuk i kanë patur më parë. Këto janë për arsye të vetë virusit apo për arsye të terapisë? Apo të gjitha nga po. Ani çdo virus do të thënë sepse viruset do të bëjnë edhe atë gjë që do të thënë njeriu vjen si një pirë e terestre, do të thënë rrezohet në tokë dhe ka do të thënë
është shumë i lodhur, nuk i hahet bukë, edhe këtë gjë e bën vetëm interferon, ose më saktë ato që quhen citokina, të cilat janë proteina atëherë antiinflamatore. Edhe ky interferon ty të bën domethënë këtë gjë. Ndërkohë që siç e thamë edhe më parë që është pika kryesore, domethënë që nuk e lejon virusin që të shumëfishohet, të kolonizohet, të bëjë atë proliferacionin e vet etj. Ky interferoni domethënë rrit hidrolizën, pra atëherë sistemi i gjakut kryesisht domethënë atë zgjerohen, kemi një presion më të lartë gjakut, kemi aldosteron më të lartë, kemi kortizol më të lartë, këto janë proteina ose mësa hormone të cilat sekretohen në mjue shkore, në surrenalen, edhe këto janë proteina stresi. Duhet shqetësohen njerëzit për këtyre simptoma? Jo, aspak që jo, sepse viruset do më thënë këtë gjë bëjnë, e ka në veti tyre strukturore. Po sa zgjatë kjo? Mund zgjasi një muaj, 2 muaj, 3 muaj. Mund zgjasi 4 muaj, 6 muaj, që do më thënë mund të ketë dhimbje eshtrash, mund të ketë domethënë mpirje eshtrash, mund të ketë dhimbje koke, mund të ketë migren, mund të ketë sinozit. Edhe më kanë bërë përshtypje edhe diçka që ndërkohë që ti ekspozuar për kundrejt i virusit, edhe ti shkon te mjeku, edhe ty te mjeku ti jep një test me ilaçe, po mjeku nuk e di se çfarë është interferoni, dhe nuk e di që këtë gjë e bën interferoni. Që ty të thotë që mos ha buk, do të thotë që të thotë, domethënë ta thotë ai që rri shtrirë, edhe ti ndërkohë që domethënë mendon se un kam diçka të keqe, po nuk është se ke diçka të keqe, sepse sistemi yt imunitar ka aktivizuar domethënë, si ta themi, përbërësit e tij këtë interferonin që ne tham interleukina, sepse janë disa përbërës, është TNF-ja, është faktori antinekrotik tumoral, është TNF-ja, është TLR-ja, është IL-1, domethënë IL-2, IL-1, IL-2, IL-3, IL-4, IL-5, IL-6 me radhë, pra këto interleukina të cilat konsistojnë me një inflamacion akut, inflamacioni, domethënë, sepse mjeksi ka vetëm dy sëmundje, inflamacion dhe kancer. Inflamacioni është Kjo ishte shumë interesante. Madje ke folur edhe për Alzheimerin, që është sëmundja më e rrezikshme në botë, ke thënë, dhe ke thënë në botë ka vetëm dy sëmundje, që është inflamacioni dhe kanceri, tumori. Po. A mund ta shpjegosh shumë shkurtimisht për njerëzit si ka mundësi që kemi vetëm dy sëmundje? Po, atë inflamacioni është, domethënë, është diçka që marrin, domethënë, Covidin ose marrin një grip. Marrin Covidin. Kur ti ekspozohesh, domethënë qeliza domethënë shikojnë armikun edhe përqendrojnë vëmendjen e tyre domethënë vetëm te ky virus, sepse është diçka e panjohur. Shkojnë atje me gjithë trupat e tyre, me ushtarët, me komandantët, domethënë me gjithë, si ta themi atë, ushtrinë e tyre, çka kanë, me pushkë, me gjithë sistemin imunitar. Po, shkojnë te ky virus, e kupton, te ky armik. Armiki jashtë. Tek armiki jashtë, dhe pastaj çakërdojnë gjithë sistemin imunitar. Çakërdojnë veshkën, çakërdojnë mushkërit, çakërdojnë zemrën, edhe domethënë te struktura e endotelit, sepse gjithë kjo bëhet në endotel. Domethënë bëhet në strukturën, domethënë në kapilarët e gjakut. Aty pastaj ka një agregim trombocitar, pra atë destruktojnë domethënë vetit adezive trombocitit, domethënë rritet mundësia që ti domethënë që të pësosh një tromboz, që të koagulohet gjaku, që të kesh pikëse të gjakut, ky është inflamacioni. Pra domethënë bëhet domethënë ndërkohë që limfocitet ndihmojnë sistemin imunitar për ta larguar këtë gjë, limfocitet bëjnë edhe inflamacionin. Domethënë futen ose më saktë futen me gjithë ato që kanë në këtë trup të huaj, po nga ana tjetër edhe shkaktojnë diçka, sepse destruktojnë domethënë kapilart. Domethënë kanë veti, domethënë si ta themi, e qirin, erozionin ose më saktë si kush bën ajo rendja, që grin domaten, që grin speckën, edhe limfocitet këtu janë, që grin gjitha, domethënë i marrin gjitha që kanë me radhë, i grin gjitha. Po atje janë miocitet, janë pericitet, domethënë janë struktura kardiovaskulare, domethënë që shkaktohet edhe miokardi, sepse çdo virus domethënë ka komplikacionin, domethënë ka manifestohet me komplikacion të miokardit, po miokardi domethënë i shkaktohet miokarditi. I shkaktuar nga Covidi nuk është se ka një simptomatologji shumë të rëndë, manifestohet domethënë është shumë i thjeshtë, me përvaratë domethënë mund të qetësohet, po miokarditi domethënë i shkaktuar nga terapia me arnës është shumë i rrezikshëm, sepse pra ka një miokardit i shkaktuar nga terapia me arnë për të cumuar Covidit. Po. Edhe tëra domethënë miokardit i shkaktuar nga mRNA është shumë e keq, sepse është kryefjala te kjo proteina spike. Nëse kjo proteina spike migron me sistemin ton, do të them me sistemin e qarkullimit gjakut, pra termi sanguin major system, pra atë sistemi i madh i qarkullimit gjakut, vete deri te arteriet koronare të zemrës e bllokon, sepse arteriet koronare janë shumë të holla, nuk është si aorta që është ka një lumen trash, edhe sikur të obturohet ajo, sikur të bllokohet ajo prap, do të them se është e trash, kurse arteriet koronare janë më të holla, më i holl se kështu lapsi. Sikur atje do të them të vëj kolagjenin, të vëj nionet pozitive të natriumit, të vëj nionet pozitive të kaliumit, të mbushet me, do me theme, retikulin, me endoplastin, si kur ato obturohet, ajo 5% do, ti pëson infarkt kardiak.
Infarkt. Infarkt kardiak, infarkt kardiak. Infarkti kardiak është mos furnizimi zemrës me gjak, mos furnizimi i zemrës me lëndët proteinike, me lëndët biologjike të gjakut. Pra atëherë ajo që quhet hipoksia, pa me mos furnizimi me oksigjen. Kam dëgjuar vetëm muajt e fundit një sasi të frikshme njerëzish që s'kan pi asnjë kokë ilaç në jetën e vet. O infarkt, o gati para infarkt, ose direkt për spital operacion zemre. Ka lidhje ndonjë me këto viruset? Mendoj që ka lidhje më shumë me këtë terapinë se sa me viruset, sepse virusin që... Pra rrezikon që këto të kenë qenë, kanë marrë tre terapitë? Nuk e di, do me thënë, se sa kanë marrë tre, dy, po... Po kanë lidhje? Pa tjetër që kanë lidhje, sepse ekziston, do me thënë, mundësia e skepticizmit, sepse edhe unë e dua shkencën, edhe unë e dua që bota që pëtojnë, do të thënë nga kjo gjë, sepse diçka prezente, nuk jam kundra shkencës, e dua shkencën, studioj 12 orë në ditë. Po duhet të ekzistojë një skepticizmit, njeriu duhet dyshoj, dalë se po çfarë, do me thënë, se njeriu, do me thënë, mendon kështu që, unë po hajgjera budalishi, po pijgjera budalishi, ha, më që do mendosht ti se çfarë të fusin trupin e vetë. Tani, ti si doktor që je, para dy ditësh ka bërë bujë në të gjithë Europën, lajmi që shefi i një gigantit farmaceutik është kap duke falsifikuar dëshminë e vaksinimit. Ose po bëjnë një film këta? Si ka mundësi që shefi i kompanisë, madje ka qenë edhe në të dhe, ka qenë lajmë, si ka mundësi që shefi i një giganti farmaceutik që bën promovimin e vaksinimit shkon e falsifikon vet deklaratën e vaksinimit. Unë kam... Të thot gjë kjo ty? Në fakt, ta lidhim edhe pak me këtë çështje që u sa po thatë, para disa javësh, do me thënë pash i prospekturën ligjore, do me thënë të Pfizerit, më sakt të CDC-s, më duket atë FDA-s, nuk e di njëra nga këto, edhe tek prospektura e saj ligjore, më duket se te fasha 27, kështë... FDA-ja është Foods and Drug Agency. Po që bëm një ratimin e barnave, po. Edhe aty Agjencia Amerikane për barnat dhe ushqimet. Po. Edhe aty kalonte një nen i tillë që kjo terapi thoshte është e apa, domethënë nuk ka provim total. Është bërë në kushte emergjente, edhe këtë e thotë only for emergency uses. Po, patjetër. Edhe këtë domethënë e thotë nuk është domethënë e konfirmuar tek femrat cilat janë shtatzan, tek femrat cilat janë në fazën e laktacionit, që po japin gji, nuk është e konfirmuar. Domethënë ka diçka që nuk shkon. Pra këtë e thot, do me thënë, kompania kryesore e cila jep miratim, pra jep vullën, do me thënë i vë vullën kësaj pune, e thot këtë gjë ajo, dhe ndërkohë nga ministria jonë këtu, si kur mos të nxirret edhe një deklaratë e tillë, është vërtet e frikshme, të thosh që ka diçka që nuk shkon, mos të detyrosh njerëzit, këtu, në asnjë emision të vetëm, panelet shqiptare nuk është folur vetëm për një, po të flitet domethënë paktën për një diare që shkakton terapia me RNAs, sepse e di nga Covidi që e tham, siç e tham edhe më parë, ka komplikacione, po nga terapia me RNA domethënë janë panjohura, nuk dihen, janë frikshme. Nuk flasin, nuk e di pse nuk flasin, po si ka mundësi që mos të flasësh as për një diare që shkakton terapia me RNA, domethënë mos të flasësh për të vjella, terapia mos flasësh... mRNA po, është vaksina. Po, vaksina, se s'mund ta themi, domethënë. Jo, si ka principet e dhura për të quar të vaksin, po. Terapi, pra. Po. Terapi është. Po. Pra nuk flasin as për një dhimbje koke, ta parashtrojnë si temë, flasin. Nuk e di pse nuk flasin. A janë mjek, më frikson ky fakt. Po shkojmë drejt fundit të emisionit. Shefi i Pfizerit, Albert Bourla, ka deklaruar në takimin e Davosit që kompania ka 7 miliard doza në magazinat dhe në depot e kompanis, 7 miliard doza të cilat nuk janë përdorur, sepse nuk kemi mjaftueshëm njerëz të arsimuar dhe të shkolluar që ti marin këto terapi. A mendon ti shqiptarët bëjnë pjesë të këtë shkolluarit apo të këtë pashkolluarit? Në fakt, ne, do me thënë, me këtë tezja, i ka parashtruar, ne do me thënë, jemi njërës pashkolluar, jemi njërës budalejnë, jemi njërës majmuna. Po, këtu në Shqipëri, është diçka e tillë që këtu nuk ka nivel diturie shumë të lartë për të menduar këto gjëra. Nuk ka nivel... Nuk ka emancipim shoqëror dhe kulturor për të diskutuar këto gjëra? Për të diskutuar këto gjëra, pa tjetër që po... Se? Po, nuk i dhimë se të vetje? Me nuk lexojnë. Nuk lexojnë? Unë, repartin tim që unë bëja praktik, shikoja kardiologun atje, nuk i shikoja një libër te dhoma e vet.
Kardiologu do të ketë një libër, do të ketë një kardiolog nuk ka libër. Kardiologu nuk kishte libër. Domethënë tek dhoma e vet dhe dhoma e vet që vizitonte. Po ç'a bënte aty? Ç'a kishte aty? Telefon, bënte diçka. Facebook patjetër. Këto gjëra. Pra duat ajo që dua unë të them. Po. Mjekësia domethënë ka rënë duart e errta. Mjekësia ka rënë duart e errta. Ka rënë, domethënë është drejt gremlinës, sepse kur ka rënë? Kur është vënë kjo? Është vënë domethënë po bën gati një vit, po bën pas dy, në 2021-shin. Pra, kjo 2021-shin ne kemi parë që vaksinimit. Mjekësia ka hyrë në krizë dhe ka nis greminën. Tatë pjetën, po greminën. Tatë pjetën. Ka qëndrestar? E mendojmë, domethënë, ne jemi pakic, po ne që të bëhemi shumic, është pak e vështirë për të menduar. Sepse keni nevojë për popullin që të bëheni shumicë apo keni nevojë për njëri tjetrin? Ne kemi, domethënë, ne kemi nevojë edhe për popullin, ne kemi nevojë më shumë për. Kjo është kryesoria, por siç e tham, domethënë, këtu domethënë funksionon pra sistemi limbik, funksion truri kafshës. Ta bëjmë këtë gjë. Nuk ka asgjë. Të futemi dhe ne me ta, nëse ti e bisedon kundra. Të largojnë jashtë, të përjashtojnë, të përbuzin. Domethënë këtu është një çështje shumë e komplikuar sepse këtu njerëzit janë pa informuar, edhe kur ja tregon diçka ti thotë se hajde mot çedo këtë, hajde të miremi të ngacojmë të gocën. Ti flasim kësaj gocës. Ndërkohë që kur ja ti parashtron këtë gjë, po ç'të duhet ti me këto gjëra? Pse mires ti me këto gjëra? Edhe për këtë gjë, edhe unë domethënë jam distancuar nga këto gjëra, nuk kurse bi kam të budalliqet, të qefet e tjera me radhë, lexoj shumë. Edhe i kam jam domethënë i kam shpresat shumë vakta, është tani është çështja më shumë për aspektin individual. Je i dëshpëruar? Je i dëshpëruar? Patjetër që po, sepse shikoj shumë pezmatim, domethënë shikoj shumë pezmatim tek grupi. Shikoj dorëzim. Dorëzim total, domethënë janë fundosur. Nuk kanë një dorë sipër në si ta them, sipërfaqen e ujit, po i kanë dy atë gjytura. Nuk mund ta nxjerrin këtë dorë sipërfaqen e ujit. I kanë dy atë gjytura. Edhe nga ky pezmatim po, domethënë vjen nga gjitha sepse sistemi domethënë ka hyrë domethënë ka depërtuar domethënë deri në neuron domethënë deri në qelizën e trurit, deri në qelizën neurore të trurit. Pra është një proces që kontrollon gjithë multidimensional. Multidimensional që kontrollon dhe proceset milimetrike të të menduarit. Po patjetër që po edhe ndërkohë që duhet të flitet për këto tematika shkencore, duhet të flitet domethënë vendi nuk ka mikrobiolog. Unë duhet të bëj një pyetje që ta kemi qartë edhe për publikun se po na shohin gjithë botë. Njeriu mund t'ia bëj me hile gjithë botës. Si është e mundur t'ia bësh me hile fëmisë tënd? Do t'i vi ralla nesër fëmisë tënd. Ekziston kjo tek qenia njerëzore? Ti mund t'ia bësh gjithë botës me hile, mamba. Ekziston, po është edhe kjo, domethënë kjo çështje që fëmia im domethënë ta bëj këtë gjë sepse duhet të mbrohet, ta bëj këtë gjë sepse do ketë një mbrojtje, do ketë domethënë nuk do hasi problematika, nuk do hasi bllokada, nuk do hasi domethënë do jetë më i lirë në jetën e tij sociale, në jetën e tij shtetësore, do jetë i lirë domethënë gjithë spektrin e jetës së tij. Nuk ose domethënë e mendojnë të nesërmen, domethënë nuk ose mendojnë çfarë do ndodhi me atë, domethënë me trupin e fëmisë tim. Në Europë është janë vaksinuar me ato shifra që thuhet. Rreth 70% e popullatës. Domethënë, tjerët kur ecin edhe në rrugë, domethënë sot akoma në shumë vende të Evropës ka njerëz, domethënë nuk e kam atë, sepse unë nuk jam person i duhur që domethënë mund t'i ofendoj, as se kam të drejtë, por mbajnë domethënë maska në fytyrë. Maska domethënë ta parashtrojmë edhe pak çështjen e maskës. Maska është diçka shumë profesionale. Maskën duhet ta mbajnë vetëm kirurgët. Domethënë ata që bëjnë operacionin që të mos delin spërkla. Tek i te plagat së murit. Domethënë maska rrezikojnë ta infektojnë. Rrezikojnë ta infektojnë. Domethënë maska për CDC-a, a nuk mendoni ju se CDC-a deri domethënë fluktuacione simptomatologjike të influencës, pra atë komplikacionet e influencës, pra të gripit janë shumë të rrezikshme se sa të gripit. Pse nuk e rekomandoi CDC-a mbajtjen e maskës tek mutacionet e gripit, temofilia, flasim tek infeksionet e gripit? Sepse gripi domethënë ka shumë spektër gjerë, spektër gjerë, pse nuk e komandoi domethënë mbajtjen e maskës tek rasti gripit, po tek Covidi? Edhe gripi shmërdhet nëpërmjet spërklave, edhe gripi ka simptomatologji të vështirë, parashtron vdekje, edhe sot domethënë nuk ka një domethënë një metodë trajtimi, domethënë nuk ka një preparat domethënë për ta ndaluar këtë gjë ose më saktë, vazhdon domethënë që të vazhdojë mutoj, vazhdon që të domethënë të komplikohet me vdekje, vazhdon që të ketë njerëz në intubim në gjithë botën. Në Amerikë, domethënë, në vit,
afërsisht, domethënë, çdo vit vdesin rreth 85.000, 95.000 veta, domethënë nga komplikacionet e gripit. Në grip, kushte gripi normal. Kushte gripi, po, sepse gripi komplikohet me pneumoni, me bronkopneumoni. Komplikohet me miokardit, komplikohet me perikardit, komplikohet me insuficiencë renale, domethënë me pamjaftueshmëri të funksionit renal. Renal, po. Komplikohet, domethënë mund të komplikohet me një trombozë cerebrale, mund të komplikohet me një trombozë të arteriës mezenterike, superiore e tjera me radhë. Pra, domethënë, e kanë fjalën te maska, pse nuk e rekomandoj te çështja e gripit, po te Covidi, edhe te Covidi nuk ose kishte studime, domethënë me fillta që maska është efikase, duhet ta vendosim. Thanë krerët e botës, bën një mbledhje, ta marrin këtë, domethënë ta marrin këtë hap, ta marrin këtë çështje, ta marrin këtë mas, e morën. Mm-hmm. Studime shkencore nuk kishte, efikasitet nuk kishte, domethënë dilema, skepticizëm nuk kishte, domethënë u bë, domethënë këtu indistin polici, domethënë policët, njerëzit me kërbaç, rrugëve, ti vendos mask, po kjo nuk u pa në historinë e njerëzimit, kjo ishte nuk e di, domethënë i vëduar në kokë tani. Kjo është, ky është një debat që zgjat pafundësisht. Po, tjetër, po. Me ditë me net. Kemi kaluar çdo limit kohor të emisionit, dua shumë shkurt për ata që po na ndjekin. Po flitet për Lima Imuni, po flitet për viruset të reja dhe për pandemi të reja që priten mund të vinë hipotetikisht në vijim. Ma aq sa ju mund të kuptoni se e kuptoj që informacionet imta ne nuk kemi. Ku po shkon bota? A rrezikojmë të përballemi me pandemi të tjera? Për fat keq, apo do mbyllet këtu? Jo, nuk do mbyllet sepse nuk do mbyllet. Jo, nuk do mbyllet sepse është diçka e tillë që nuk do të flas rreth pandemive, po pandemi të tjera bota do ketë sepse domethënë jeta nëpër qytete të mëdha është bërë shumë e madhe dhe domethënë njerëzit sot jetojnë shumë pranë njëri tjetrit. Në shumë shtete të botës nuk ka kushte domethënë të mirëfillta të ujit, nuk ka kushte mirëfillta të higjienës sanitare. Edhe domethënë pra, gjëra... ti nuk përjashton as pandemit, as plandemit. Po, atjetër, që po domethënë pandemit priten. Sepse në civilizitet, domethënë në qytetet më të mëdha, domethënë të botës, ka domethënë një jetesë shumë të afërt midis, domethënë midis njerëzve. Edhe kjo gjë parashtrohet ose më sakt pritet, nuk është diçka që mund ta shohim plandemi, po pritet sepse njerëzit jetojnë shumë bashk. Domethënë pra janë kushte, po ka shtete të cilat ende sot domethënë luftojnë për domethënë për urin, nuk lajnë duart sepse ajo që na ka sjell ose më saktë ajo që na ka rritur neve jetëgjatësinë është sapuni që neve laj duart. Po. Është reatia, ne flem gjumë. Po. Që kemi melatoninë, serotoninë, oksitocinë. Edhe ne që jemi duke folur tani, kemi inkretimin të oksitocinës, sepse ne domethënë jemi tani në komodita të caktuara për të biseduar. Po ka shtete që nuk i kanë këto gjëra, domethënë edhe pastaj lind domethënë një streptokok, një stafilokok, prapë në gjithë botën. Edhe kjo bëhet evidente pastaj, nuk quhet pandemi, po quhet pandemi e vërtet. Luciano, unë të falenderoj për bisedën e këndshme, pasoj i kërkoj ndjes edhe teleshikuesve, ndoshta kemi hyrë shpesh në detaje dhe në terminologji mjekësore cilat mund të jenë pak të komplikuara për ato, me një fjali të vetë me pyetja ime e fundit, a nuk e frikë që je kundër rrymës dhe që fletë? Ja, s'kam frikë, kemi një vdekje, njëherë kemi lidhë, njëherë dhe vdekje. Edhe, asi që thash edhe në parë që dua të le diçka pas, dua që edhe sikur e mirim të flitet për keq, e pranoj, nuk ose dua të futem në atë rrymën që domethënë të bësh. Mos ti je kundër Luciano se do të lesh emër dhe do të mbish në sy, ja. Apo thjesht ti mendon ndryshe sepse ti beson fuqimisht në këtë. Nuk ose domethënë kam atë ndjenjën e mburrërisë, as pak që jo thjesht domethënë domethënë dua të bëja atë që mua domethënë ma lulëzon pratën në shpirt. Atë domethënë dua të bëj. Qoftë për keq ajo apo qoftë për mirë, domethënë dua ti vete deri në fund asaj që unë mendoj shpirtërisht. Atëherë unë të uroj shëndet, duke të falënderuar, të uroj shëndet dhe jetë gjatë dhe ti jesh sa më i dobishëm për njerëzit, për popullin tënd apo kudo ku të mund të jesh gjatë jetës tënde qoftë dhe jashtë Shqipërisë. Edhe një herë faleminderit. Faleminderit ju. Shpresoj që të kem edhe një tjetër. Nderuar teleshikues, unë do t'jap edhe një përgjigje shkurtimisht për dy pyetje që më janë bërë nga zonja Hoxha, më janë bërë dy pyetje, të cilat unë ju thashtë më shkruani, shumë gjatë e kam pyetur veten thotë se cili është qëllimi.